shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Jam do të jemi bashkë parashikimin e motit për sot denesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik pushtarak. Edhe për ditën e sotme vendyn do të vijë ndikohet nga masa ajrore të qëndrueshme dhe të thata me origjinë perëndimore. Moti do të jetë i kthjellët dhe me vranësira fare të pakta kryesisht në relevet malore në lindje të vendit. Era do të frymë drejtim nga juglindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metra për sekond duke bërë shivalësimin në Adriatik dhe Jon tjetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 10 deri 29 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 10 deri 31 gradë dhe në bregdet nga 14 deri 29 gradë Celsius. Për ditën e diel parashikohet një përkesim i lehtë i kushteve atmosferike. Moti i përgjatë urtësirës perëndimore dhe zonave të ulta parashikohet i kthjellët me vranësira të pakta dhe kalimtare. Do të ndryshojë situata në relevet malore në lindje të vendit, moti do të parashikohet me kthjellime si dhe me vranësira deri të dendura shoqëruar me rreshtje shiu edhe në formën e shtrëngatave. Hera herës dhe në periudha afatshkurtër rreshtje do të jenë me intensitet deri mesatar shoqëruar edhe me shkarkesa elektrike në këto zona. Era do të frymë drejtim nga jug perëndimi dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metra për sekond, duke bërë shivalëzimin në Adriatik dhe Jon tjetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 12 deri 28 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 12 deri 32 gradë dhe në bregdet nga 18 deri 30 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ai do të përfshihet nga kushte relativisht të qëndrueshme atmosferike. Në këtë mënyrë, moti parashikohet me kthjellime si dhe me alternime vranësira herë herës të dendura në orët e mesditës. Këto vranësira në relievet malore të rajonit të orët e mesditës do të shoqërohen dhe me rreshtje shiu në formën e shtrëngatave dhe stuhive. Ndërkohë, pjesa bregdetare parashikohet me kthjellime dhe temperatura të larta. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e tij do të përfshihet nga mot relativisht i paqëndrueshëm, me kthjellime si dhe me vranësira deri të dendura shoqëruar me rreshtje shiu në formën e shtrëngatave dhe stuhive afatshkurtër. Ndërsa mesdheu dhe pjesa jugore e kontinentit do të përfshihen nga masa ajrore relativisht të qëndrueshme, të cilat do të cilin mot të kthjellët edhe temperatura të larta. Këtu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë më takofshim.